Them, do, unë do bësh, do bëj, do... Ti më më mu je konë haram. Mas e ore. Apo unë debile që marrë me tuaj. E hëngë ti, dole. Ej, unë Rozi, Rozi. O zemër. Unë jam kollaj, unë është kollaj për mu, nëse ti më kapësh. Se është ta bëj, a ja nise me qita edhe... Edhe për mua. Për mua. Ti dojnë, po ti e. Që është ke rrejt për zonën, a? Po, prit, prit. Ti ke rrejt për zonën. Unë do them, unë do them një. Unë do them një dhe ti do më vish mu. A do mo të them unë ty? A do mo, që te ke shit tokën. Ke shit tokën, që Allah, bro. Ke mor lek të tokës, babës. Tap me lek e pos ta qita ftyrë direkt tash ti. Ke mor lek. Ke lon bixhoz, ke lon bixhoz. Je largu nga qyteti, ka fillu me të kërku. Jes, kem të na. Është largu nga qyteti, ka fillu me kërku. Është fut Big Brother, po më shkruaj të nek, është diçka po pranesh. Shkop ke shku. Pra, po një sekundë të dalim kontradiktë se babi erdhi këtu dhe u kuqafuan dhe i tha Kom fal. Kom fal. Kom fal për për lekët të tokës. I bjen po. Kom fal, kjo ka qenë stresi kim i madh. O plak. Stresi kim i madh. Më fal babi. O zemër. Ka fal edhe ka fal. Edhe me shty ato borxhe shlyje burse le numër për të. Po kërkoj milione. Me këtë sukses do ja kthej lekët. Për zotin ke për ti te Big Brother Maqedonia mos kësaj, o vlla. Mas kësaj, mas kësaj do hapet Big Brother Maqedoni. Çdo gjë rrin, çdo gjë qëndron. Dy ditë. Hadi. Çdo gjë qëndron. Pse më këtë thotë Do hash me shpat kasapin nuk do. Çdo gjë qëndron valla. Ku do ja thush? Tash. Po prit pa. Rozi, direkt. Lori. Krike. Lori s'di ta artikuloj nga fillimi deri në fund për ta treguar. Për ta harru komplet. O, jo, për të bërë Me Jozin s'ka shumë atë. Gerta, te Gerta rrin gjëja. Te Gerta, te Gerta. Ose, ose, ose. Thuaja Rozanës, me demek që... Jo, s'do me parë Rozanën. Me thënë Laerti, se Laerti, jo, jo. ej, Laerti e transmeton. Interesant, me demek që po du me rregullu atë që kam bërë dje me ty. A kupton? Se si e vetëm ti keq, po të për të folë keq, sa në të tjerët më mirë, që flasim për ty. Te Laerti. Me bo me qitë? Ta nxjerrim Laertin spion. Nuk e bën Laerti. Nuk e bën ai. Nuk e sulmon, ja thot Rozanës, që i thot sekond, për zotin. Në momentin e parë që do pinë kafe, do ja tregoj Pra, po një. shkon shumë larg Zeni, se t'ia thot Jo, Laerti du dikë Rozanës, që shkon t'i atë the, vetë. du dikë që t'i them diçka, që t'i sulmoj ju të dyve, ju të dy vini tek unë me sulm, unë se prisja nga ty, unë kam si vlla, unë kam marrë shtëpi tate, kena hongër buke, po ne këtej. Do të marrë Rozi afër. Hajde çik këtu të hallë. Ky vjen ky po po fole ti e ti them me bua bixhozi kë të të. Po ti i le gjithë lekët, me i le E di gjithë Shqipëria. Ne këtej.